U i përpije nga sistemi u sjell si të negocivar është i sigurt për konsumim. Kështu njoftuan nga ndërmarrja publike komunalec në komunën e Gostivarit. U i përpije nga sistemi furnizimit me ujë në Gostivar është i sigurt dhe i përdorueshëm. Sipas informacionit të analizave mikrobiologjike nga laboratorët kompetent të cilët bëjnë kontrollin e cilësisë së ujit mbi gjendjen bakteriologjike dhe analiza fiziko-kimike, është konfirmuar se uji në qytetin tonë është i sigurt, kanë bërë të ditur nga ndërmarrja publike komunalec në komunën e Gostivarit. Dhe nga qendra për shëndet publik në Gostivar thonë se pas analizave të bëra, uji është i rregullt për përdorim. Rezultatet e sotme ishin të tretat me radhë dhe janë të mira. Pra uji është i rregullt edhe në aspekt mikrobiologjik dhe fiziko-kimik. Me këtë mund të them se uji mund të pihet sepse rezultatet i kënaqin normat ligjore për ujë të shëndetshëm për pije. Gjatë kësaj periudhe, uji është kloruar rregullisht përfshirë dhe weekendin. Apelojmë të ndërmarrja që të bëj klorimin e ujit në mënyrë permanente, çdo ditë, pa lënë hapësirë për ndotje të sërishme. Po ashtu apelojmë që nganjëherë të bëj dhe hiperklorim, sidomos kur ndërmarrin aktivitetet e rjetit të ujësillësit, kur sanohen defekte apo kur bëhen kyçje të reja. Pra, në këto raste, duhet të veprohet në sasi të shtuar të klorit, por duke i njoftuar paraprakisht qytetarët, thonë nga qendra për shëndet publik në Gostivar. Informacionet për praninë e bakterisë në ujë për pije në qytetin e Gostivarit shkaktoi panik tek qytetarët, por jo dhe rritje të numrit të personave që kanë kërkuar ndihmë në repartin e sëmundjeve infektive. Javën e kaluar, është bërë e ditur se në analizat e fundit mikrobiologjike, uji nga ujësillësi publik i Gostivarit nuk është i sigurt për pije. Testet mikrobiologjike kishin zbuluar praninë e bakterieve koliforme dhe Escherichia coli.